Hetuesit kanë rindërtuar skenën atentatit që ndodhi të premten, si pasojë të cilit u vra agent Jan Bejtja pranë shtëpisë së tij në Larushk të Fushkrujës. Nga dëshmitarët që panë atë që ndodhi, nga provat e mbledhura dhe nga ekzaminimet në vendngjarje, dyshohet se atentatorët kanë qenë 4. Ata e kanë ndjekur Gentian Bejtjan, i cili deri në orën 16:25 së premtes ishte te shtëpia e prindërve që jetojnë pranë tij dhe më pas u nis të kthehej në banesë. Pikërisht në këto momente atentatorët e kanë qelluar dhe ai për të shpëtuar ka vrapuar drejt serës, te dera e së cilës mbeti i vdekur nga plumbat. Pas realizimit atentatit ata janë larguar menjëherë drejt Tumanës me një Forestrat Land Rover, e cila u gjetë djegur në fshatin Hasan të Fushkrujës së bashku me armët e krimit brenda. Pak para se të ndodhte krimi, në zonë ishte ndërprerë energjia elektrike dhe përpasojë as kamerat e sigurisë nuk kanë funksionuar gjatë momenteve të atentatit. Policia po heton disa pista, por ende nuk ka identifikuar autorët e krimit. Burime thonë për News 24 se dyshuar për këtë ngjarje është edhe Elion Hato, një operacion për arrestimin e të cilit u zhvillua dje. Ish policia i burgjeve Gentian Bejtja ka qenë shënjestër e disa atentateve dhe ka qenë i skeduar nga policia për disa ngjarje të rënda, përfshirë vrasjen e kryekomisar Dritan Lamajt në 2012-ën. Ai ka qenë personi fundit që ka atakuar Enver Stafukën para se të rëmbejë në mes të Fushkrujës nga persona të kamufluar si policë. Natën e 8 shkurtit të vitit 2015 dhe që atëherë të zhdukej pa gjurmë, korrikun që shkoi Bejtja si bën atentat në banesë, ku nga të shtënat me armë u vra kunati i tij, Ramazan Sino, dhe u plagosën dy fëmijët e tij të mitur. Bejtja ndodhe në makinë me ta, por pak minuta para se të mbrinte në vilën e tij në Larushka, i zbriti nga mjeti duke i shpëtuar atentatit. Për krimin e fjalu arrestua dhe u lirua më pas Walter Bami, me të cilin Gentian Bejtja ka pasur përplasje të forta. Prej atëherë ish polici i burgjeve i kishte larguar fëmijët e tij jashtë shtetit, dhe qëndron të i fshehur derisa u gjet nga atentatorët.